qindra shqiptar me flamuj kuqezi dhe amerikan, me veshjet kombëtare, me plisa dhe qylaf të bardhë në kokë, vërshuan në lagjen Arthur Avenue e Regent Avenue në Bronx, një zonë e populluar nga shqiptar. Ishte ftesa e dërguar nga Mark Gjonaj që ju kishte bërë gjithë shqiptarve për të marrë pjesë në këtë ditë të madhe kombëtare. Emërimin e një rruge me emrin e heroit kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeun. Zoti Mark Gjonaj është dishepulli i Fanolit dhe rilindas i kohëve moderne, duke treguar me punë kolosale dhe teje dinjitoze dashurinë dhe përkushtimin për kombin shqiptar dhe Amerikën. Premtimi i tij u bë realitet dhe sot të gjithë e gëzuan me duartrokitje dhe lot gëzimi emërimin e kësaj rruge, duke i bërë shqiptarët të ndihen shumë krenar. Vlen të përmendet puna e përkushtuar e ekipit të tij, tejet mbështetës si dhe zonjës Vera Mjeku që punuan fort për të realizuar këto projekte madhështore. Me shumë duartrokitje janë mirëpritur edhe grupi Shqiponja nga arbreshët e Italisë, të cilët e kanë ruajtur më shumë se 5 shekuj gjuhën shqipe. Midis të tjera është ata sollën këngën 600 vjeçare, Moje bukur amore. Është e pamundur të flasësh për morinë e personaliteteve më të larta që morën pjesë në këtë ditë kombëtare shqiptare. Ata ishin të shumë dhe folën plot respekt dhe dashuri për shqiptarët që kanë një vend të veçantë në zemrën e amerikanëve. Kryetari i Bashkisë së New Yorkut, zoti Adams, tha: "Ne jemi në shtëpinë më të madhe të komunitetit shqiptar në Amerikë. Shqiptarët janë pronar biznesësh, punëtor të vijës së parë dhe familje punëtore që e bëjnë qytetin tonë të gjallë. Është një nder për mua të bashkohem sot me ju për të nderuar heroin tuaj kombëtar." Gjergj Kastriot Skënderbeun u shpreh zoti Adams.